Jemi rikthyer së bashku dhe siç thash do të flasim dhe do të ndalemi në një temë e cila kurdo apo pak a shumë na prek të gjithëve në mosha të ndryshme dhe me eksperienca ndryshme, bëhet fjalë për ciklizmin, për këtë sport që ndoshta e mësojmë para se të mësojmë edhe shumë gjëra tjera më fillestare, por që është pjesë e secilit nga ne. Që së bashku me ne në studio është Bashkim Qerimi, që është ciklist, por gjithashtu edhe do të flasim edhe për klubin e ciklizmit të UTA. Përshëndetje zoti Bashkim. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi e veçantë kur dikush nga ju gjurmon dhe has në të mamë atje ku është vendi për të biseduar në temat e duhura që i përkasin konkretisht kohës së sotme. Të flasim për një temë e cila thash kemi fëmijë që ndoshta në mosha ekstrem të vogla me ato bicikletat me 4 rrota ose me 3 rrota fillojnë mësojnë, kështu që na përfshin gjithëve. Unë do të di dhe mirë Sara, ti si je me bicikletën, me ciklizmin, se unë nuk i kam shumë punë të mirë. Si fëmijë kam pasur punë shumë mirë, era mi po pas një aksidenti të vogël që pata, sigur i kemi ndar rrugët. I kemi ndar rrugët, kështu që do të bashkim këtu për të na bashkuar. Temi, për të na bashkuar me këtë pjesë. Sa është e rëndësishme, le të themi kështu, në përgjithësi ciklizmi si sport? Pavarësisht që ne nuk e shohim shpeshherë si sport, por nëse flasim tamam si sport i cili praktikohet ndoshta çdo ditë. Rëndësia, domethënë ciklizmit, na të marrim si shembull rëndësia e përditshmërisë të përdorimit të bicikletës nga moshat më të reja, më të miturat, të mesme dhe më të vjetrat. Tani, çka ka rëndësi të ketë të posedojsh ose të përdorësh bicikletë, të pedalojsh gjatë ditës një distancë të shkurtër apo mesatare apo më gjatë? Vetë kuptimi i fjalës pedalim tregon se në përditshmërinë tonë duhet ne të përdorim një metodë lëvizje, domethënë e cila na mundson që ne të kemi një organizëm të shëndosh, duke filluar nga funksionimi i zemrës, i cili është shumë e rëndësishme. Njëri që është pasiv nuk mundet të jetë i barabartë me ata që është aktiv. Do me thonë, pasiviteti është shkatërimi i njerëzimit. Ndërsa aktiviteti, çfarë do lloje të jetë, të e ka vetë kuptimin e saj, pasi që njeri u aktiv, nëse miret, pasi ne në sport e kemi gjithmonë në 6 muaj për një kontrol sistematike të sportistëve, të gjithëve neve, në gjitha sportet, do me thonë, dhe atje konstatohet gjendja momentale e një sportisti në periudhën fillestare të vitit dhe në periudhën e mesme, do me thonë nga mesi vitit, i sezonit deri në përfundim. Dhe atje, kur i qojmë në sportistët tonë, është shumë interesant se ajo rëndësia, ku ke, ciklistët tonë gjithmonë dalin me një puls jashtëzakonisht bukur, do me thonë pulsi zakonshëm të një njëri i zakonshëm është nga 80 dhe 90 roje. Atë është pasiv. Ndërsa të ej aktiv, gjithmonë pulsi punon është interesant, do shtë ndë një kardiolog, do të ndëgjoj këta, se të ne ciklistët, gjithmonë pulsi është më i ullët nga të gjithë sportistët në sferën e sportit të cilët funksionojnë. Pse? Sepse ne lëvizim në natyrë. Jemi në çdo moment nga një pozitë lartësie mbidetare në të tjetërën. Do me thonë, çdo 5 minuta në ndërrojmë lartësirë mbidetare. Dhe ajo ndikon shumë të ne për qenë në më të shëndosh dhe më stabil në funksionimin e qarkullimit të gjakut dhe vetë puna e zemrës. Do me thonë, ciklistët tonë kanë roje mesatare, do me thonë, sillet nga 55 në 62 roje në minutë. Kjo është e jashtë zakonshme, do të thotë, ndoshta e pabesueshme, po është e vërtet se kemi dëshmi për këtë nga mjekët. Sa i përket se duhet apo nuk duhet, ju përmendët se keni bërë një aksident, tjetra une nuk kam pasur, është një lodër nga lodrat më të bukura, që une do të kthehem në vitet e fëmijërisë, kur dëshira më e madhe i përkas familjes së futbollit. Prindi jam ka qenë futbollist i famshëm. Kemi gjallin e Agjës që ka qenë në reprezentacion të Maqedonisë në futbol. Kemi fisi jonë që jemi të parët që kemi, do me thonën, inicues të klubit Zafer Sport në Bursa të Turqisë. Është konkretisht gjemë të Agjës të babit tim të cilët kanë bërë atëre eksil në atë kohë dhe ato kanë qenë një ndër formuesit e
klubit futbolistik Zafer Sport, imaginoni, është në ligë të ditë. E tash, kjo gjithçka është pozitive derisa ju e kuptoni se sa është ajo domethënie e madhe. Lodra më e bukur ka qenë për mua jo futbolli, po ka qenë bicikleta. Domethënë si fëmijë në atë kohë nuk ka pas edhe mjaftueshëm lodra, po ëndra e çdo fëmijës ka qenë bicikleta. Edhe fal prindit ka qenë shumë i kuptuar në atë kohë, ma pa të blehë një bicikletë, më kujtohet si sot kisha vetëm unë në mahall, dhe ishte gënaci e madhe, gjithë e përjetojshim bashkë. Mirë po, edhe ajo me kohën më vjen keq se gjatë periudhës time unë nuk kam patur mundësi të më trajnoj ndokush, si është sot koha që unë do të debatojmë rreth kësaj, se bicikleta edhe ajo e ka një, të them më thjesht, një fjalë, një marifet, se si duhet të përdoret. Po në asnjë rast nuk guxon të dështoje dëshira për të përdorur bicikletën, se incidentet janë të zakonshme, ne shpesh herë rrëzohemi pa ngritemi. Si kam thonë ato të parët, pas çdo rrëzimi duhet të ngritja, do të thonë duhet të vazhdohet. Pavarësisht se është një sport shumë interesant për gjithë sporteve, ku ne ndodh të rrëzohemi, keni parë në Tour de France, Giro d'Italia, rrëzohet një grup, për shembull. I pari e bën një gabim, pas atij rrëzohen shumë. Është i vetmi sport që janë gjithë të grithur, të gjakosur dhe prapë vazhdojnë me bicikletën, që sporta ja. Vetëm ciklisti, për atë i thojnë edhe ciklistit kalorës. Janë kalorës të sportit. Ajo është. Mirë po, unë si e vogël kam filluar shumë herët me ciklizmin, në mbaj mend 4 ose 5 vjeqe do kisha qenë. Mirë po, cila është mosha e duhur për të filluar për të përdorur bicikletën? Shumë interesant, pyetje bukur. Fëmijët, do me thonë, në hapat e parë, gjatë zvaritjes së ti, gjithmonë shkon pas lodrave, po i morë hapat e parë. Është bicikleta, pa pse? Ai nuk e ka imponuar askush, as nuk e ka parë në dokund. Vet ai instikti e detiron që të kërkoj një metod lëvizjeje në të cilën do të ketë edhe lodër, edhe një formë transporti nga një vend në një vend tjetër. Fëmijet, unë e parashof se duhet të jetë lodra e parë në momentin kur fillon të lëviz, kuptohet me ato ndimse, rotat ndimse, mirë po, prapë se prapë duhet edhe kjo një konsult me një që i përket sportit të ciklizmit, se çdo gjë që bëhet, duhet ta kuptojmë se ndoshta ndërkohë do të lindë edhe një pyetje. Bicikleta është e vetmja gjë që i vetmi sport që nuk duhet toleruar në atë mas që kush doje dhe çka të doje të përdore. Bicikleta ka ato specifikat e veta të cilat çdo fëmijë e ka pozitën e tij trupore, gjatësinë e tij trupore, duhet të përshtatet edhe bicikleta e formës së saj në dimensionet të cilat i ka vetë fëmija. Në fakt, duke i thënë ju këto, për shkak se unë skijoj dhe di sa është e rëndësishme që skia të përshtaten në gjatësinë, në peshën që ke dhe kështu me radhë. Mirë, po për bicikletën mua personalisht nuk më ka rastis dikush të thotë që ka këto kritere që la duhet t'i përmbush. Kështu që ti lëm se çfarë ngjyrë është bicikleta dhe ndoshta çfarë firme është, çfarë si duhet prindi të di se apo ja blen bicikletën e duhur fëmijës. Tash neve zakonisht gjithmonë përmbajemi te ajo se vet jam prind, kam di goca të bukura edhe një çun, kështu që kur janë pyetje ata ne bëjmë gjithçka për fëmijën si prindërit e juaj. Dhe nesër ju do të jeni prindër të ndonjë fëmije tjetër, edhe kështu që me një fjalë, ne zakonisht kur blejmë një gjë, e blejmë mos ja prishim qefin. Mundet blihet çdo gjë, një bluzë, një paltë, një sako. Sa problem, ajo se mund shkurtohet, mund xhenohet. Te bicikleta. Unë ta marr një shembull. Një shembull që të jetë më e qartë dhe më e thjeshtë për ta kuptuar. Nëse blejmë këpucë, që momentalisht unë posedoj numër 23 të komës, edhe mi ka dhuru dikush numër 22. Dhe unë për hatër të ati duhet t'i baj. Për një periud shkurtër deri në Shkup të vinë nga Kumanova, jo autobusi, jo këndej, deri të studio, sigurisht do të mi vrasin kapët, gishtat apo të gjitho kohët. Ajo është një dhimbje ose një varë që do të shkaktohet nga këpuca, ama në këmbë, një gërvishje e likurës, sikur si ndodhë. Ajo është një shërim shumë i lehtë. Për një periudhë 7 ditore ndër 14 ditë shërohet patjetër se do t'i bëjmë ato terapi që duhet. Mirpo,
Nëse bicikleta blehet më e madhe ose më e vogël se vetë pozita trupore e fëmijës, le të jetë dhe rrituri. Atëherë kemi shkaktuar një defekt i cili nuk shërohet ndoshta me vite të tëra dhe do të ngjelë ai defekt të rjetë. Dhe i cili e ka kostën shumë të madhe. Për atë edhe flasim gjithmonë për bicikletën se bicikleta nuk duhet blihet ashtu sukur unë kisha pas dëshirë, kam një shem këtu. Ndoshta do të jetë mundësia, unë do ta paraqes kështu të shifet. Nëse është një mundësi e mundshme për ta pa. Pra këtu tregohet se varësisht nga sa në çfarë lartësie kemi edhe lartësia e bicikletës. Këtu për shembull e kemi ta marr një shembull. Bëhet fjalë për gjatësi 1,55 m deri në 1,60 m gjatësia e personit cili përdor bicikletën. Ai person, domethënë, duhet të blejë bicikletë nga një ekspert, nuk guxon të blejë bicikleta gjithkund në treg. Të kafshëve, si pi thojnë atje, kanta pazare këtu në Shkupe. Bicikleta blehet prej njerëzëve kompetent. Do me thonë, atje në servis, më falni, në shitoren apo në salon të bicikletave, nuk mund të jetë rastësi të punoj kushdo. E pa dyshim jam se ai person duhet të njohë këto punë dhe kur blehet bicikleta duhet në atë rast t'i drejtojmë ati. T'i japim për masat e fëmijës apo personalisht juve që bleni bicikleta, edhe ai do t'ju tregojë se cila bicikletë është e përshtatshme për ju, por jo duhet të lihet fëmijës apo jua të zgjidhni vetëm formën e bicikletës, atë bukurinë edhe ngjyrën e bicikletës. Për të tjerat le të kujdeset ai që është kompetent. Se në gjatësi 1,55 m deri 1,60 m është e paraqar bicikleta, trupi i bicikletës, domethënë në horizontale, nga 0 në 0 duhet të ketë 28 cm. Do me thonë, asë një milimetr nuk gëzën me qenë më e madhe, apo më e vogël, se pasojët janë shumë më të ronda se të këpusës. Se gjatë kohës ajo do tjetë pozitat të cilën në biciklet, kraharori, shpatullat, do tjenë në pozit jo të lakmushme, që i kërkon vetë bicikleta. Se ne, do me thonë, duhet të kemi të jemi të ndërgjeqëm se fëmijët si do tjofë janë tonët, ose ne jemi është trupi i në dhe duhet ne të kujdesimi për këta. Pasta jo është ajo tjetra, me 1 m, nga 1,59 m ndër 1,65 m. Mansia e bicikletës duhet jetë në 50 cm, do me thonë horizontalja e trupit të bicikletës, që bitojmë në aram, ma shkurt të ta kuptojnë populota. Pasta i vjen tjetra 1,64 m me 1,70 m, 52 cm, 1,69 m, 1,75 m, 54 cm, e me radhë. Te fëmijët pak më ndryshe, kemi një tjetër matje, dhe kjo është ajo më e bukura që të kemi fëmijë të shëndosh, vital dhe mirë të ndërtuar që për shembull kur të dalin të kenë pozitën e drejtë. Unë me vite, do me thonë nga mosha 14 vjeçore, vozis bicikletë më patë sa i drejtja. Asnjëherë se kam gjetur, shumë kam ndëjtur për kulër, ama bicikleta ka qenë numrit të përshtatshëm për pozitën trupore dhe s'ka deformim. Mirë po, ju tregua disa kritere për blerjen e bicikletës. Mirë po, për gjithë ata të cilët pedalojnë çdo ditë ndoshta, sa shpesh duhet ndërruar bicikletat? Bicikleta është, prap do ta them, bicikleta nuk duhet të ndrohet për shkak se kishem bëllë ke bo shumë pare apo ke mundësi për të ndru. Bicikleta duhet me kushtë jetë e pozitës tonë dhe trupore. Nëse ndër vite, tash i generatat më të reja, të zhvillohen rritën, çdo vit, si cili fëmi rritët nga 2 cm, deri 2 cm e gjysë. E tash, ato 2 cm e lëvizin për masat e kësaj që ne për kërkojmë. Te fëmijët po, ajo duhet në rojët bicikleta, do me thonë, çdo vit. Se ne, do me thonë, kujdesemi për ata që mos bëhet një deformim i pa dëshiruar nga prindërit të pa informuar. Do të thotë, gjithë shka duhet të ketë informim është shumë bukur, unë prapë edhe njerë ju falenderoj se më thua se kjo është shumë e bukur për ta njoftuar populatën, është një gjatë që me vite nuk e kam thonë këtë, se s'kam pas mundësi se shi që koha po shkon me studim, gjithë shka duke shkuar të lëviz të para, vetëm duke të ne kemi me të mrapë. Dhe edhe kjo është koha që duhet të promovojmë të gjërat e bukura, mos t'i mojmë të mbyllëra se ka nevoj të praktikohet.
Duhet ndalemi ndoshta edhe shkurtimisht pak tek fëmijët, sepse është atëherë kur fillojnë, kur ata njoftohen për të parë me bicikletën. Duhet që bicikleta të ketë rrota ndihmëse ose si duhet duken ato rrota ndihmëse. Kam pa tani nga struktura dhe forma të ndryshme të bicikletave, kështu që prindrit që duan t'i blejnë, cila është ndoshta forma më e mirë e bicikletës? Ja, faza e parë e përdorimit të bicikletës, për fat keq të ne unë shumë pak shoh, në Kumanov kam raste të shoh pasi që unë jam atje dhe lëvizim, komunikojmë dhe jemi më të afërt me disa miq, dashamir, koleg. Tashi, fëmia si fëmijë është shumë e rëndësishme ta bëjë ballafaqimin e parë me bicikletën me një lloj të bicikletës. Janë një lloj bicikletës që nuk posedon pedalet. Ato janë vetëm trupi dhe dirota kanë dhe timonin. Ato nuk kanë pedale. Dhe ai fëmijë për shembull shkon vetëm me ndihmën e këmbëve, lëviz bicikletën derisa të morë të fuse në kokë se funksionimi i bicikletës duhet të mbaj ribalancin. Ai vetë do ta studiojë përmes asaj bicikletës, nuk ka nevojë askush ta mësoj. Pasi që ne gabimin më të parë që po bëjmë, pi marrim fëmijët, pi blejmë bicikletën me katër rrota. Ajo gabim. Ai fëmijë shkon një vit, dy vite, tre vite, ndoshta se vetëm ai po adaptohet në ata se ka një mbështetje, një mbroj, kush e mbron, ona e gjatë apo nënën e majtë e ka një rrotë, ndihmëse. Kështu do ta kuptoje shumë më shpejt janë bicikleta, po më vjen keq nuk e kam bën një foto une, edhe ta kemi për shembull bicikletë pa pedale. Po në fakt i dim sepse ato edhe shiten shpeshherë edhe në shitorit e lodrave të fëmijëve ashtu, i kemi. Të njëjtët janë, po, por ne nuk i përdorim. Ne nuk i blejmë ata. Se me blej ata, pastaj ndoshta fëmia apo revoltohet apo po thot komshiu se s'kish pas pare për me blenja më të mirë. Po në hallin e tjerëve e kemi në fakt. Ajo është. Edhe pastaj prej kësaj vazhdohet me ato me rrota. Ato fëmijë po, pastaj duhet faza e dytë është në rrota ndihmëse, pasi le ta ketë një periudhë shumë të shkurtër derisa ta kuptojë për atë balancin si duhet ta mbaj. Pastaj e para rrotë që duhet hiqet është rrota e djathtë. Se gjithmonë fëmijët anojnë në anë të shmajt. Okej, okay, kjo është interesante. Okay. Gjithmonë është kjo studim. Gjithmonë duhet ana e gjatë, rrotës së gjatë duhet të hiqet dhe të lihet vetëm ndihmëse e majta. Që me kohën pastaj kur të prindja konstaton se fëmiu nuk është e përdorur, kur të mbajë balancin drejt, atëherë tan ngadal te mjeshtri shkon e lirën edhe ata dhe fillon gjithçka. Edhe nuk mund të më rëzu si kolega juve. Sara, duhet të fillojmë rregullimin me rrota ndihmëse. Po, rrota ndihmëse. Ju pak a shumë përmendët gjithë ato elementet bazë që duhet të di një fillestar apo një fëmijë si kur të fillojë të përdorë bicikletën, mirë po, ne si shoqëri në përgjithësi, sa jemi të informuar apo në cilin rang jemi të ranguar në rangun qoftë evropian apo botëror, ne shqiptarët si përdorues të bicikletës? Fatkeqësisht, kam edhe për këtë një përgjigje shumë të bukur, kam pozitive dhe negative. Është negative, përgjigja negative do të jetë që më brengos shumë se ne këtu në Maqedoni të përjashtoj Kumanovën. Shkupin, një pjesë të Tetovës dhe... Do me thonë, nëse i marim ato statistikat se në bazë banorve se sojemi, bicikleta është shumë pak në përdorim. Nuk e kam idenë, kemi bërë shumë propagandë, qyteti Kumanovës ka filluar të zhvillohet e kemi elitën intelektuale që çdo ditë kanë biçikletë. Lloj profile të ndryshëm intelektuali kanë biçikletë, janë shumë të disiplinuar, shumë janë njerëz që komunikojnë, pyesin, konsultohen dhe njëri pas tjetrit përcjellin ato aftësitë ose mësimet më të reja që duhet që i dedikohen sportit të ciklizmit. Domethënë që duhet ai të përdorë në përditshmëri. Kjo ishte ajo negative, po kam edhe një pozitive shumë të mirë. A e keni idenë një lajmë që nuk e keni dëgjuar edhe ju, se keni u lumtuar se do ta vëremi në internet, qyteti i Shkodrës rangohet, si pas analizave të vitit 2023 të një institutit, qyteti i Shkodrës është i radhitur i pesti qytet në Evropë për përdorim dhe pedalim të bicikletës. A keni qenë Shkodrë të njerë? Unë për vete po, i... Kalim si vetëm. Na duhet përqëndruar më gjatë. Ashtë qytet mrekulli, ashtë qytet i kulturës, i edukatës dhe i sportit. Ashtë qytet me një lashtësi të madhe të sport të përdorimit të bicikletës, që në kohën e komunizme që atë e rekshin pas përdorë bicikletën. Ashtë lavërdi të shifësh si në natë plaka,
generatat e mesme, generatat e reja, intelektualet, funksionarët të ndryshëm në komunën e te prefektura e Shkodrës, atje kishe më shumë të vendosur, do me thonë, aso vende për bicikleta. Mu habit se sa rëndësi të madhe jipet bicikleta qytetit të Shkodrës. Lajmi tjetër, që banorët më të shëndosh në trojet shqiptare, që kanë një shëndet të nga më të mirët, do me thonën, po flasim për gjithë gjeneratët, se atje shumë problem, edhe mjekët kishin problem, që po punojshin në ambulanca se nuk kishin shumë punë. Ajo ishë probleme se bicikleta. Do me thonë, Shkodra po konsiderohet se qyteti më i shëndosh si popullat, do me thonë, shëndetësia mbi nivel në atë qytet. Pse? Po çdo shtëpi kishte bicikletë, çdo person kishte bicikletë, çdo njeri e përdor atje nuk... Sikuroni, për shembull, në Kumanovën, mbaj 50 km në ditë me bicikletë në për qytet, i kri punë administrative, punë private, punë të biznesit, se s'kam kohë me vetur, dalunë të kri atë punë, se s'mu të arri ku asë njëherë qëllimin. Ajo është. Dhe do të ndalemi edhe pak më tepër, sepse rëndësinë e bicikletës ju e keni shprehur jo vetëm me pasionin tuaj dhe ndoshta mendimin që e keni dhënë tek miqtë dhe tek dashamirët, por edhe përmes klubit të ciklizmit. Ne do të flasim pak më tepër se sa ndoshta na nevojiten klube të tilla që të kemi njerëz që më shumë të duan ciklizmin. Sa i përket kësaj, po, është mungesë, po të them ka qenë mungesë. Tashi me kohën, neve kemi bërë ca provojime në për qytetet të ndryshme, kemi qenë misafir në studio të ndryshme, dhe e kemi bërë një promovim në një mënyrë ashtu si kemi ditur. Për duke ju përshtatur kohës, do me thonë po flasim me vite më parë. Se çdo gjë, gjithçka po del më e re. Nuk ka bukuri shtëpia nëse se ke një vlla apo një motër. Nuk ka pamje të bukura e shtëpi, do me thonë, të jesh i vetëm. Unë kam qenë me vite, do me thonë, klubi jonë është i formuar në vitin 1993, klubi pari regjistruar privat në Maqedoni, kur s'kam ditë të regjistrojnë as kush klub. Do me thonë, ne ishim një strukturë intelektuale që ditëm të bojmë këta të parat e regjistrua dhe falja saj e filluam, pasi që edhe isha unë në rrjedhat e saj. Mirë po, me kohën, tashi e kemi në Shkup, ka agrupacione, klub nuk ka shqiptar në klub, në Shkup, po është një klub tash i shpejtë është hapë në Tetov dhe kanë filluar të funksionojnë. Gjitha jo, me kohën, ku mbjellet një farë, ati do të ketë një fritë. Do me thonë, une nuk dishoj se me kohën edhe na duen edhe 4-5 vite të bukura për të bërë një promovim bukur dhe fillojmë të përdorim bicikletën. Kemi nevoj të jemi të shëndosh. Do me thonë, jam i moshës 70, generatës 70, kam 53 vjeç. Unë nuk përdori asnjë medikament të mundur, do me thonë, të i konsumoj organizmit tem të shëndosh. S'kam nevoj. Se bicikleta më ka mundcu ata të jemë unë i shëndosh. Në asnjë rast, do me thonë, nuk përdori në tabletë. Dhe mesajë shumë bukura, por që fatkecisht dinamika jetës në e ka bërë që jetën ta kemi më pasive në aspektin e sportit. Pasiviteti është shkatrues i njerëzimit. Kështu që është bicikleta që të mundëson të pedalosh. E vetëm e mënirë për të lëviz dhe për të kapë distanca gjota, se vrapja është i rëndë. Lëvizja në kompë është i rëndë. Mundet në distanca shkurta. Bicikleta e ka në një ngjitje duhesh pedalosh. Në një rrafshim do të shkojsh më letë, në një lëshim shkon vetë. Kështu që të mundëson, shpesh në avim Shkup këtu prej Kumanovës për qefë. Ka në gjitemi në deri të kryqi lartë në Vodno. Edhe këthejemi në brasht, vim shpit, pushuar, jotë lodhër. Do me thonë, është kënatësi, se ne nuk kemi ko shumë pak shqyqojnë, miremi me punë të huaja, se s'kemi ko, se duhet të, ne duke lëvizër shqyqojmë rrugën, mos gabojmë, nuk miremi me tjerë tonës, kush nga përshëndetë dhe ne ngrejmë dorën, kështu që me një fjallë, i bojmë 3-4 orë, 5 orë, dhe në të ne s'kemi ko për të marrë me stres. Pastaj marrim, lexojmë, diçka rreth literaturë rreth dedikuar ciklizmit, ose për ditëshmërisë ose një diçka tjetër, edhe kështu që shumë pak miremi me atë dhe stresin e kemi lënë shumë larkë. Ja kemi lënë qerve më morë me stres. Shumë e mirë kjo. Ta fillojmë pa tjetër ciklizmit, nëse na heqë stresin komplet. Me pa tjetër.
Por ne, pa tjetër që unë edhe Sara besoj që pavarësisht që jemi ngushtë me kohë, po do të mundohemi. Do të të gjemë në një kohë të vogël. E kalojmë në telefon, ta kalojmë me bicikletë. Ju falenderojmë shumë për gjitha këto informacione, për këtë pasion të madh që e keni për ciklizmin edhe për ta ndarë këto me tjerat. Në fakt, nëse kemi një njohuri edhe se ndajmë me tjerat nuk është e bukur. Ju falenderojmë shumë për ndihmën edhe për pasionin që e keni për ciklizmin. Faleminderit edhe juve për ftesën dhe mundësinë se janë gjëra që duhet shumë biseduar për këto tema, por neve jemi në zhvillimin në momentin duke e bërë një enciklopedi dedikuar sportit të ciklizmit. Kur të bëhet gati ajo, do të ketë edhe çka të lexohet, edhe më bukur, edhe më mirë, edhe më e informuar do të jetë secili, se ndoshta secili që do të jetë interesuar do të ketë mundësi që ta marrë po atë enciklopedi nga të cilën ne do të ofrojmë për shitje ose do të japim dhuratë. Sa bukur kjo, të kemi një enciklopedi. Presim gjëra të reja. Patjetër. I faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Ne këtu do të mbyllim këtë pjesë sa i përket ciklizmit. Shpresoj që pavarësisht që po ftohet koha, ju kemi bindur sadopak në përdorimin më të shpesh të bicikletës suaj. Por gjithsesi ne shkëputemi për pak për të rikthyer sërish në studio dhe tashmë e dini, nuk na ikën e hëna pa e diskutuar se çfarë halli ka pas Vigun këtë weekend.